Javën e shkuar, denoncuam vjedhjen e rradhës së taksave të shqiptarëve të firmosur nga Akshi për Image and Communication Development. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë Informacionit, vetëm gjatë muajit korrik, i ka dhënë 2.5 miliard lek tendera fiktiv pa konkurrencë dhe afër fondit limit kësaj kompanie. Kjo kompani, që rezulton të jetë në pronësi të Igli Gjelishtit, ka përfituar në të njëjtën periudhë në mënyrë në 2 vjet në mënyrë abuzive plus 7.5 miliard lek. 10 milion lek çdo ditë ka përfituar Igli Gjelishti nga paratë shqiptarëve, ndërkohë që ekonomia është zhytur në krizë dhe mijëra qytetar humbin vazhdimisht vendet e punës duke mos i siguruar dot as bukën e gojës. Qytetarët kanë vështirësi ekstreme dhe luftojnë për mbijetesë, por taksat e tyre nuk përdoren për të rimërkombur ekonominë, sepse banda e hajdutëve në qeveri mendon vetëm si t'i çojë parat në xhepat e pushtetarëve dhe miqve të Edi Ramës. Image and Communication Development, edhe pse u krijua në vitin 2010, nuk ka deklaruar fare të ardhura dhe as ka depozituar bilance deri në vitin 2014. Kompania e Igli Gjelishtit ka deklaruar fitime vetëm në vitin 2015, vit kur ka filluar rritja e saj galopante duke shërbyer si kompani fasad për të përfituar fondet publike. Si ka mundësi që kjo kompani për portalin opendata.gov.al, që në fakt pasqyron vetëm të dhëna statistikore të institucioneve, është paguar plot 739 milion lek në vitin 2018? Si ka mundësi që ndërkohë që kjo kompani ka përfituar mbi 2.3 miliard lek në vitin 2018 për sistemin e gjobave elektronike të policisë së shtetit, sot policët e trafikut vazhdojnë të mbajnë bloqe letre në dorë? Si ka mundësi që kostoja për regjistrin elektronik për formularët e vizitave të mjekut të familjes është shumë fishuar në krahasim me kërkesat e vetë institucionit duke i paguar kompanisë plot 1.8 miliard lek? Si ka mundësi që sistemi për shkëmbimin e informacionit financiar të tatimeve do t'i kushtoj shqiptarve plot 899 milion lek? Çfarë lidhje ka kompania me shërbimet publike të publikuara në e-Albania për të përfituar mbirëmbajtjen e tyre për 430 milion lek? Kush ishte ai që e mundsoi rritjen galopante të përfitimeve të Image and Communication Development? Kush shihet pas Igli Gjelishtit? Kjo pyetje duhet të marrë përgjigje sot, një orë më parë. Drejtësia duhet të hetoj abuzuesit dhe të vendos para përgjegjësisë penale të gjithë ata që janë përfshirë në këto abuzime me paratë shqiptarëve. Ata që vjedhin me tendera fiktiv paratë shqiptarëve duhet të përballen me drejtësinë dhe të marrin dëshkimin e duhur ligjor. Faleminderit.